Të rishikues të nderuar, mi mbroma me emisionin debativ drejt për të drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, është një shkas i mirë për të biseduar për rolin dhe pozitën e gruas në shoqëri me theks të veçantë të asaj shqiptare këtu në Maqedoni. Sa dëgjohet zëri i gruas, cili është rrugtimi i saj drejt karrierës së saj profesioniste, sa është ndikimi dhe a ka ndihmë edhe nga faktorët tjerë në shoqëri. Për këto dhe dilemat tjera të cilat do të shtjellojnë sonte në argument, mysafir të mi dhe të tuaj janë Ermira Mehmeti, përfaqësuese e Bashkimit Demokratik për Integrim, Flora Kadriu, këshilltare në presidencë dhe ish deputete, Arta Toçi, kryetare e forumit të gruas pranë lëvizje LRPDSH-s, dhe Florina Emini, antare e këshillit nësëmitar të lëvizjes Besa. Mysafiret të nderuar, mirë se erdhët në argument. Fillimisht për shkak të koreksis, opinionit ja bëj me dije se në panelin e sontëm në argument ishte eftuar edhe përfaqësuese e Partisë Demokratike Shqiptare, por për arsyet e tyre ata nuk na dënjuan me pjesëmarrje në emision, por si do të qoftë ne fillojmë atë. Fillimisht në emrin tim personal dhe të programit në gjuhën shqipe, ju uroj festën ndërkombëtare 8 marsin, ditën e gruas dhe përmes juve dhe të gjithë grave kudo që janë ato. Ermira, bisedën do ta filloj me ju, do ta filloj dita e sot me 8 marsi, me shumë statistika, me shumë të dhëna sipërfaqësore që duken në shikim të parë shumë të në rregull, shumë okay. Por do të kësha dashur një vlerësim shumë real. Si do të kështë mund të përkufizoni me një deficion sa pak më të shkurt pozitën e gruas, kuptohet me thekste veçanta asaj shqiptare në Maqedoni? Unë mendoj fillimisht se ne nuk duhet të jemi pesimist në qasjen tonë dhe analizën lidhur me atë se cila është pozita e gruas dhe në veçanti e gruas shqiptare në Maqedoni. Sepse trendet janë pozitive, ato janë optimiste dhe janë të tilla apo janë në atë drejtim i cili me gjitha të tregon se hapat pionir, më thanë luftrat e mëdha për të artikuluar nevojen dhe arsyen se përse duhet gruaja të jetë prezente në proceset vendimarrëse politike, tashmë janë bërë. Do me thanë rruga është e shtruar. Kjo nuk do të thotë se rruga nuk ka pengesa, se nuk ka gropa, se nuk ka barierat të ndryshme të cilat duhet të i kaluar, por mendoj se hapat e mdhej gjigant tani më janë vendosur, janë etabluar, dhe ato ne i shohim qoftë si ndryshim në frymë ose në kulturën e përgjithshme politike në vend, po ashtu edhe si realitet në kuptimin e legjislacionit në vend. Këto e kam fjalën konkretisht për kodin zgjedhor i cili u amendua tani së fundmi edhe një herë dhe përfaqësimi është rritur i grave në lista në kuotën e 40%, nëse deri para 5 vitesh llogaritë si sukses që kishim arritur 30%, tani kemi ecur edhe pak përpara. Dhe mendoj se këto flasin për një ndryshim të përgjithshëm të ambientit në shoqëri. Natyrisht se nuk është as i mjaftueshëm, natyrisht se unë nuk jam, si thotë, i thtare i idesë që gratë në shoqëri apo në politikë duhet trajtuar si kuota apo si përqindje. S'kam qenë as njerë vetën se kam pa si të tilë. Por mendoj se ambienti tani më është i favorshëm, është i tillë që inkurajon dhe jep hapësirë për femrën për ta gjetur veten në proceset politike dhe fundi-fundit ky panel mendoj se është një tregues në vetvete për këtë se në çfarë fryme kanë ecur gjërat. Zonja Flora, çka do të kishte shtuar në këtë drejtim se sa është ky rrugtim i vështirë ka qenë i gruas për ta fituar pozitën që e ka aktualisht këtu në shoqërinë tonë? Së pari më lejoni që t'ju përgazoj për zgjedhjen e temës në emisionin e sotëm tuajin, nga që edhim se mediat shumë rallë meren me këtë problematikë. Në fakt që të gjithë, edhim se ideja apo fundja ambicia e feminizmit, edhepse kinocion ka shumë armiqë, edhepse
teknika dhe teknologjia kanë hecur shumë para dhe informatat vinë shumë lehtë. Atëherë në qoftë të se shohim thelbin e vetë nocionit dhe ambicien e gruas që të jetë e barabart në aspektin ekonomik, social, politik, gjithashtu, do me thanë, në të gjitha sferat shoqërore, në të gjitha nivellet, atëherë me të drejtë themi se çështja nuk ka mbaruar. Unë nuk pajtohem krejtësisht me zonjën Ermira, sepse në tërë botën është e vërtet se ka përparim se gratë fundja sot janë shumë më të lira, kanë ndikime, mirë po nuk mund të pohojmë se çdo gjë është e zgjidhur. Fundja e dim se qysh në kohën e revolucionit francez borgjes, gratë kanë insistuar që të marrin pjesë në pikërisht në ato lëvizje. E dim që sufragjetët që janë në Angli kanë qenë ato të cilët kanë patur proteste të mëdha qysh në shekullin 20. E dim që pas dy shekujve ne merremi me ato probleme që ato i kanë kërkuar, që në fakt kanë qenë kushtet më të mira për punë, ose të themi kushtet të cilët janë të njëjta si burrat, pagesa e njëjtë, sepse gratë gjithnjë edhe sot statistikat tregojnë se nuk paguhen njëjtë, nuk marrin paga mujore të njëjta si burrat për punën e njëjtë që e kryen. Gjithashtu problemet të shumta me të cilat ballafaqohemi veçanërisht do të thosha edhe në aspektin politik, edhe pse kjo e drejtë është e drejtë qytetaro-politike, të cilën ne kemi qysh me aktin e lindjes dhe fundja nuk duhet as të kërkojmë. Pra, i takon gjeneratës së parë të drejtave që në fakt janë në listingun e së drejtës ndërkombëtare dhe Maqedonia ka ratifikuar marrëveshje dhe konventet e tilla me kushtetut e dim se i kemi ato të drejta. Mirë po, kur flasim për gratë, ashtu si që përmende dhe më pare, dhe unë nuk jam ndonjë istare e kuotave, gjithnjë kam menduar se gratë duhet të jenë barabarta pikërisht për ato arsye që i thash më parë, sepse para se gjithashtu jemi njerëz, edhe pse jemi gra. Por u tregua se në Maqedoni kuotat ishin të domosdoshme, nga që prej se u vendosën kuotat, ne kishim një deputete shqiptare në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, që më pastaj të rritet numri, dhe tani kur flitet se numri për kodin zgjedhor në këtë moment ka ndryshime në 40%, unë mendoj se do rritet numri i grave maqedonase në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, nga që ajo që është rregulluar dhe është pranuar si kompromis nga partitë, subjektet politike, është që përveç, do me thënë, nga e para dheri të e treta, që të jenë femrat të vendosura në ato vende, do me thënë, edhe prej numrit parë dheri në numrin e 10. Ani e dim se sa deputet marin subjektet politike në për njësi zgjedhore. Ndoshta, nëse më lejohet se nuk duhet të marr hapësirë. Ta mbaroj, sepse se cila femër që pas parlamentit mund të emërohet në funksion tjetër, zëvendësohet me femrën e ashme në listë, jo me kandidatin e ashme në listë, që kjo nënkupton se me gjitha të hapsira eksiston. Po, unë nuk jam shumë optimiste se femra do tjetë në ministri shumë e shumë, nga që në përgjithësi sot kemi tre ministre femre, dhe ato e dim se janë të përkatësisë etnike maqedonase. Kur flasim për femrën shqiptare, flasë. Unë mendoj se fundja të jetë numri i madh është mirë, po kuantiteti ndoshta nuk është aqë me rëndësi sa kualiteti. Dhe mendoj se leadershipi dhe liderët e partive, subjekteve politike shqiptare, është kohë e fundit, fundja të bëjnë selektimin e grave dhe ato që kanë potenciale dhe kapacitet vërtet që meritojnë dhe që mund të prezentojnë dhe artikulojnë të gjitha nevojat e popullit shqiptar të jenë aty brenda, tek shtëpia ligjvënëse të themi, aty ku sillen ligjet, dhe pikërisht femnat të bashkëpunojnë në mes vete që të kontribuojnë për avancimin e saj. Zonja Arta, çka do të kishit ndryshuar më konkretisht për ndryshimin dhe afirmimin e pozitës gruas shqiptare në Maqedoni? Faleminderit për ftesën.
Unë ju përgëzoj për tentativat e programit 2 të televizionit Macedonas për t'i përfshi edhe partit opozitare. Edhe ju përshëndes juve, pikrish juve për këtë emision që disa herë poftoni përfaqësues nga partit opozitare. Pozita e femrës, nëse flasim përgjithsi për pozitën e femrës, vetë nocioni e drejta e femrës dhe të drejtat e femrës, do në thotë se këtu ka diçka që mungon. Pasi që nuk e kemi këtë nocion për drejtat e mashkullit, do në thotë se drejtat e femrës mungojnë, njësoj si kurse do e kisha krahasu këtë termin me të drejtat e pakicave, kur themi, kur jemi të vedishëm për të drejta që pakicat i gëzojnë, ne mundemi të themi se afirmimi i femrës bëhet në politikë apo në jetën shoqërore, me gjitha të unë mendoj se këtu duhet një ndryshim rrënjësor. Përsa i përket kuotave, që ne femrat jemi të ndihshme kur flasim për kuota, duhet ta dim se, edhe pse nuk ekziston një regjistrimi popullatës në Maqedoni, por me regjistrimin e fundit, 51% e popullatës Maqedonisë janë femra. Dhe përfaqësimi i femrës me 30% automatikisht e ngren çështjen e të drejtës femrës në vendimarrje dhe në përfaqësimin e saj në politikë. Kjo po ndodh në Maqedoni. Të drejtat e femrave gjithkundi kanë forma dhe specifikat e veta. Maqedonia i ka këto specifika. Por ta themi se femra në të ardhmen do përfaqësohet me 40%. Unë fokusin do e kisha vendosë të përfaqësimi i femrës. A është ky 40% që i femrave, të gjitha femrave në Maqedoni, apo është 40% që i femrave shqiptare në politikë bërje? Dhe unë do kisha dashë që në këtë aspekt, ky 20% që të aplikohet edhe të popullata shqiptare. Më sarojmë edhe diçka tjetër. Përfaqësimi i femrave, ta themi me një përqindje, 30 apo 20, sa është ajo, nuk duhet tjetë kriter vetëm gjinia të përfaqësimi, por duhet tjetë kriter tjetë meritokracia, vlerat që i posedojnë ato. Gra që ta përfaqësojnë një populatë, se ato nuk e përfaqësojnë vetëm gjinin e vetë, por e përfaqësojnë populatën. Dhe në këtë aspekt, do kisha thanë se, nga një përvojë deri tanishme, dhe ashtu si e ndjej unë si femër, duhet themi se për arritjet e femrës në pozitat të ndryshme në shoqëri apo në politikë, femra duhet posedoj kualitete shumë atë larta dhe vendosin kritere shumë atë larta për femrën se sa që vendosin për mashkullin. Dhe ndoshta... Nga frika apo nga... Këtë nuk e di, dhe është mirë që kur flasim për këto numra, që këto kritere mos vendosin nga meshkujt, po femrat bëhen faktor që i vendosin kriteret për përfaqësimin e tyre në politikë apo në sferën shoqërore, në jetën shoqërore. Florina, këtu nga të gjitha panelistët, nga grup mosha jeni më e re, po ashtu edhe në kyqe në rjedhat politike jeni e re, shka ju do të kishit ndryshuar në këta aspekt për të përmisuar pozitën e gruas në përgjithsi në shoqëri? Pikëspari, falinderit shumë për ftesën dhe falinderit që edhe neve si parti opozitare, tashmë Lëvizja Besa, një strukturë e re në frymën politike të Republikës e Maqedonisë, po na jepni edhe rastin edhe neve që të vim dhe këtu të shprehemi. Po është të vërtit se në pri panelisteve këtu jam ndoshta edhe më e reja, ndoshta edhe më pak përvoj, mirë po arsyet kryesore, ndoshta janë të shumëta, pse une ndoshta kaq e re vendosa që të hyjë në politikat edhe në rrugën e themi të jem njëra, ndoshta edhe prej të përfaqësoj vajzat apo moshatarët e mia më të reja, që thjesht të shohim ndryshimin edhe të bëjmë ndryshime në shoqërinë tonë, sepse fatkeqësisht do të kisha dëshuar të ceki se nga aspekti që neve tash po e shohim se si po rrjedhin punët në jetën apo sferën politike të Republikës së Maqedonisë, ndoshta femra shqiptare nuk po ka dhe shumë hapësira, apo edhe nuk përfaqësohet denjësisht ashtu siç ndoshta edhe meriton, duke i pasur parasysh kriteret, duke i pasur parasysh edhe
aftësi që ajo posedon dhe mundësi që mund të jep dhe kontributi në shoqëri. Mua më shtyni dhe janë arsye të shumta që unë bëhem edhe njëra ndër atyre që do të ngrisë dhe zërin, ndoshta edhe të studentëve të reja, për të bërë ndryshime në shoqërinë tonë, për të dhënë më shumë edhe në çështjet politike, sepse fatkeqësisht kohëve të fundit i shohim se si po rrjedhin punët në jetën e politikës, dhe ndoshta disa gjëra janë të stagmatizuara, ndoshta disa gjëra edhe janë nënvlerësuar, dhe ne ndoshta edhe me vetë forumin e gruas që kemi në lëvizjen Besa, i kemi edhe këto si piknisje për cilët ne pretendojmë të bëjmë ndryshime në shoqërinë, për shoqërinë shqiptare. Po, Florina tha që hapësira është e kufizuar për të shfashur interesi i femrës, por ajo ditë sidomos në politikë bëri hapësira dhe nuk duhet të uzurpohet, them në thojta, është pak vështirë. Si do të uzurponi atë hapësirë? Si do të kryen që ajo të takon juve? E po, ne do të jemi ata të cilët... Vlera para se gjithasht. Po, sepse duhet të cekim ne si femra, edhe si gjini femrore, nuk duhet të shihemi vetëm si numër, apo vetëm si stoli, apo si dekor. Ne jemi me vlera, ne duhet të shihemi si vlerë, sepse edhe tek ne qëndron profesionalizmi, edhe ne kemi dije, po edhe ne kemi nderë dhe moral. Dhe ne jemi ata të cilët, nesër do të bëjmë ndryshime, nesër do të japim kontribut shoqërisë tonë në çështjet politike, duke i marrë parasysh që të japim kontribut edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e arsimit socioekonomik, edhe në aspektet e kulturës, gjë për të cilat me të vërtet ndoshta edhe ky shtet është në nevojë të madhe, e sidomos nga rinia, sepse duhet ta ceki gjithmonë, rinia është zgjidhja, rinia nuk është problemi. Sot në rrjetet sociale hasa në një vlerësim sa pak ishte interesant. I takoj pakicës fatlume, kishte shkruar një femër. A mund të flasim për fatlumësi në pakicë? E para njëre unë mendoj faktës se ne duhet të shikojmë gjërat, e thashtë në fillim në dritën pozitive, dhe të shojmë se si ka hapëruar lëvizja për s'po themi për të drejtat e grave, po për artikulimin e gruas në shoqëri. Nëse ne kemi parasysh se në kuhrat antike, më falni, bota ose shoqëria ndahej në njerëz dhe gra, që ishte një tregues apo indikator se femra pra nuk ishte njeri, vetëm burat ishin njerëz, dhe prej këtu nënkuptohej se vetëm burat kishin të drejtat të merreshin me punët e shtetit, pra me politikën, ata bënin pjesë në ato forumet, dhe ato sheshet ku bëhej parlamenti në atë kohë dhe diskutohej. Ne sot kemi ardhur në një pozitë kur flasim për atë se sa kemi ecur për para. Unë nuk po them se të gjitha problemet janë të i kaluar, për kundrazi po them se rruga është shtruar dhe tani na përket neve që të luftojmë për të avancuar më tutje. Unë nuk mendoj se femrat i përkasin një pakicë fatlume, përsa kohë që popullata ndahet në 50-50 në botë, pra 50% bura, 50% meshkuj, 50% gra, më falni. Dhe po ashtu nuk mendoj se zgjidhja është vetëm në, si thotë, në diagnostikimin e problemeve pa dhënë një zgjidhje apo një rrugdalje. Dëshiroj gjithashtu të nënvizoj se qasja jonë si femra, si gra, nuk duhet të jetë e priru që ne vazhdimisht të kërkojmë dobësitë tona duke u krahasuar me burrat. Sepse mendoj se ne, domethënë, në moment që ju bëni një krahasim, kjo nënkupton se të paktën duhet të keni bazë të barabarta të piknisjes prej ku njësë krahasimi. Kjo mund të tingloj filozofike, po ashtu është. Dhe unë nuk mendoj se, për shembul, një femër dhe një mashkull kanë nivelin e njëjt të piknisjes, prej të cilit, do me thënë, starton krahasimi. Dhe nuk mendoj se gjithmonë duhet të kërkojmë kur flasim për pozitën e gruas në politikë, nuk e di se çfarë lloj kriterësh apo cilësish apo nuk e di çfarë niveli të edukimit, sepse pikërisht ky është stigmatizimi të cilin tradicionalisht e kanë bërë burrat. Vetëm unë jam mjaftueshëm gjatë në politikë për të kujtuar se sa shpesh ka ndodhur kur bëhet fjalë për një femër në pozicion, sa shumë pyetje shtesë dhe ekstra janë parashtruar nëse ajo i plotson X kritere.
Dhe asnjëherë të tilla pikpyetje, dilema apo kërkesa kritere nuk janë parashtruar nëse bëhet fjalë për një mashkull. Mira, janë këto paragjykime të meshkujve? Po unë mendoj se janë paragjykime të meshkujve, sepse unë mendoj se shoqëria jonë në Maqedoni tradicionalisht e llogaritur si më patriarkale dhe më tradicionale krahasuar, si na thanë, me hapësirën panshqiptare, ka thyer ato tabu. Dhe ne kemi, besoj se kemi dhënë femrat të cilat, ose japim femrat të cilat sot janë të dallueshme në shoqërinë shqiptare në përgjithësi, dhe ato flasin me të njëjtën gjuhë, në të njëjtin nivel akademik, shkencor, intelektual, nuk e di se çfarë tjetër, mediatik, gazetaresk, kështu me radhë, pavarësisht se në cilin medium drejtohen në Shqipëri, në Kosovë, në diaspor, në Amerikë, kudo qoftë. Mendoj se kjo është një cilësi që duhet përshëndetur dhe që mendoj se flet për atë se sa shumë ka avancuar realisht shoqëria dhe se perspektivat nuk janë të errta. Unë jam optimiste. Zonja Flora, pak më parë cekat feminizmin. Pse feminizmi ka shumë armiq sot? Po tutet bota mashkullore nga epërsia e grave? Shqipëri ka citatet të ndryshme dhe dihet se një nga ato të njohurat është se femrat kanë qenë të vendosur në piedestal, mirë po nga friga se ju ka noset meshkujve me diturin që ajo e ka, do me thanë, pastaj ka qenë e larguar. Janë mendimet të ndryshme, po pikër është atë që u folë këtu pak ma përpara, se në fakt nuk duhet të flasim kundër burrave, kundër meshkujve. Këte e ka feminizmi, por varësisht se kush si e kupton. Unë më parë kam thënë se nuk jam feministe. Tani kur e kuptoj se pikërisht ka të bëj me luftën për të drejtat e grave dhe për barazinë gjinore, atëherë është alogjike të them se nuk jam fundja. Nuk ka të bëj, do më thanë, lëvizje me diçka që është kundër meshkujve apo kundër burrave. Por ka të bëj pikërisht me atë që burrat së bashku me gratë të qeverisin. Unë tani du të më lejoni fundja të citoj Charlotte Wolfin, e cila thotë se gratë gjithmonë kanë ditur që të përkujdesen pikërisht, do më thanë, edhe për humanitetin, edhe për urtësin, dhe kjo i ka bërë që ato të jenë të natyrshme, por shumë shpesh herë ato kanë qenë sundimtare të fshehta, dhe se ka ardhur koha, tani gratë së bashku me burrat që të sundojnë, dhe kjo e bën botën më të mirë. Ose citate tjera të cilat thonë se me siguri bota nuk do të jetë më e mirë në qoftë se qeverisin vetëm femra, por se duhet të qeverisin bashkë. Dhe pikërisht kjo ka të bëje me vendet ku sillen vendimet. Ne themi se në aspektin legislativ kemi hecur para. Përfaqësuese në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë kemi. Ajo që ndoshta duhet të bëhet tek ne dhe të lobohet më tepër, është përfaqësimi i grave të themi në vendet ministrore. Ndoshta shohim se kemi edhe pak gra në nivel lokal të cilat janë kryetare komune. Gjithashtu edhe kandidate për president në ka ndodhë që të kemi ose një ose fare. Kështu që mendoj se pikërisht ato gratë të cilat veçma janë në kuvend, mendoj se duhet të punojnë pak më tepër për të drejtat e grave. Tash unë do të them, do të nisëm nga vetvetja, gratë në kuvend, unë të themi se ndonjëra ka korur apo ka arritur sukses, popularitet, është e sukseshme, thjesht. Mirë po mua më intereson çfarë ka bërë ajo grua për gratë tjera shqiptare. Flasim për gratë bashkohore, qytetare, harrojmë gratë në përvendet rurale, me gjitha ato probleme që ato balafaqohen, me gjitha sfidat që i kanë, kur ne balafaqohemi me probleme këtu në qytete, dihet se si janë kushtet atje, dhe sa ato së paku kanë edhe informata për shëndetin e tyre, për shëndetin e familjes së tyre, kështu me radhë, mendoj se kur jemi brenda politikës, me qënë se burat e kanë okupuar botën dhe me qënë se
ja, partitë politike, subjektet politike i kemi të gjithë lider meshkuj. Pastaj edhe politikën na imponojnë pikërisht burrat dhe gratë brenda në kuvent janë aq shumë të habitura pas asaj politike ditore që faktikisht harrojnë se janë vetë gra dhe se duhet të bëjnë luftë për të drejtat e grave. Dhe kjo është e vërteta. Do me thanë, prej vitit 2006 deri në vitin 2008 janë sjellë pikërisht ato ligjet kyqe të them që kanë të bëjnë me gruan, pra ligji për barazinë gjinore, ligji për, do me thanë, kundër dhunës në familje, ligji kundër mobingut prej punë dhënës vendaj punëtorve, kështu me radha, ne edhim që gruaja shqiptare, ashtu si edhe tjerat gra, pikërisht në vendet e punës, kanë edhe kërcënime, kanë, themi, ndjen të zhvlerësuara, nënvlerësuara, kanë përjetime dhe përvoja shumë të hidhura. Dhe nevojitë të them që të përkujdesemi pak më tepër për ta. Zonjarta, ne kemi flas për hapësirën pak më të gjarë pan shqiptare, jo vetëm për Maqedoni, Shqipëri dhe Kosovë, ne kemi gra deputete, kemi gra ministre, kemi edhe presidente, kemi pasën, edhe presidentën e kemi pasën, janë pjekur kushtet që ne të kemi edhe një grua udhëhecëse të një subjekti politik shqiptar? Ka ardhur ajo kohë? Të jesh kryetari një subjekti politik, unë nuk e qytë një favor shumë të madh. Dhe këtë ja kisha lanë meshkujve. Prandaj, unë çka desha të them? Çështja e përfaqësimit të femrave në politikë, në politikë bërje, në jetën shoqërore, gjitha kjo, ne nuk mundemi t'i fajsojmë vetëm meshkujt për këtë, sepse anëse është 8 marsi sot, dhe të themi se ne jemi ato të pafajshme dhe faqen rëndë dikun tjetër. Unë do them se në një numër mjaftë madhë, fajnë për pozitën e femrës në shoqëri e ka vetë femra ajo e cila na ka përfaqësuar deri tani. Në Maqedoninë, ta themi, të pavarur në sistemin pluralist, ne kemi pas femra, kemi pas më tepër femra maqedone, pak shqiptare, dhe nga gjitha ato femra, ka vetëm disa të cilave kanë lanë gjurmë në politikë, të cilat i shofim në media, me shkrimet e tyre, dhe një numër i caktuar i femrave, që unë nuk e di dhe sa është numri e tyre, unë nuk i kam pas njëherë. Të njëjtën mund të themi për burrat. Parlamenti ka 90 burra të paktën, por ne ai njohim të gjithë ata deputet, nuk e besoj. Po sot flasim për femrat, këtu prandaj unë po flas. Jo, qartë, unë nuk dua ta stigmatizoj dhe nuk e kam qasjen për jashtuese dhe nuk dua ta pranoj argumentin tipik mashkullor se ja kemi po vetëm disa femra kanë arritur të artikulohen dhe të tjerat janë vetëm numra. Absolutisht e njëjta është dhe për burrat. Ne kemi grup parlamentar me 19 deputet, ai njihni të gjithë burrat për shembull? Nuk e besoj. Ose ja po marrim VMR-n, grupi më i madh parlamentar. Nuk e besoj se dikush i njeh të gjithë ata meshkujt deputet në parlament. Kështu që mendoj se duhet të kemi pak më shumë kujdes kur edhe atë pak hapësirë të cilën kemi arritur ta fitojmë si rezultati përpjekjeve të përgjithshme që vetë ta godasim me kritika. Mendoj qasjen e kam feministe, do thoshte Flora. Po, vetëm se... Kjo është qasje ime. Ato të vëmërosë nuk i njohim vërtet, ama të bëdhej si njohim burat gjithë. Oke, mirë pra që jenë ka puna, së që jenë ka kesh po punoj, kanë diçka. Se po përsëritën, gjitho... Ta temi, unë nuk i njohë asë meshku të bëdhejës, edhe ata i njohë shumë pak, por në këtë emision, tema emisionit është femra, pra ndaj edhe po fokusohem të femra, dhe po them se nga ky numëri përgjithshëm, unë sinqerisht po ju them se asë nuk e di sa janë, ndoshta Ermira e din ma mirë sa janë, unë nuk i kam pas një, të flasin për diçka. Dhe tani duke pa qëndrimin e tyre, që është në opinion i tyre, unë nuk presë se ata jashtë medjave do arrim që të mundohen,
t'i përfaqësojnë dhe t'i përfaqësojnë femrën shqiptare. E tani, mund dikush thotë, po pse vetëm femrën shqiptare? Po ato e kanë marrë votën e shqiptarëve. Nuk e kanë marrë votën e Maqedonëve. E kanë marrë votën e shqiptarëve dhe nuk pret një antar i VMR-s që një femër nga BDI-a apo nga tjerët parti që janë në parlament të mundohen për të drejtat e shqiptarëve, më konkretisht për të drejtat e femrave. Dhe në këtë aspekt unë do kisha dashur ta di, sepse ja që nuk e di, ta themi. Sa kanë arritë këto femra që janë në parlament të propozojnë amandamente për të drejtën jo të femrës në përgjithësi, por për të drejtën e femrës shqiptare në Maqedoni. Për të drejtën e asaj femre e cila e ka votuar atë. Unë nuk e di, nuk e kam ndjerë atë se drejtat e mia si femër shqiptare janë avancuar. Prandaj kjo do ishte një çështje të cilën do kisha dashur ta dëgjoj. Unë sa Ermira me siguri do të më përmison, tani është bërë 10 vjetori i miratë ligjit për barazi, po ne nuk mund të flasim tash për femrën shqiptare, femrën maqedonare, në përgjithësi ligji për barazi gjinore dhe ashtu quhet është titulluar dhe besoj që ajo është në favor të gjitha grave pa marrë parasysh etnitetin e tyre. Pikërisht mendoj se gratë në fakt si rezultati solidaritetit femnor, kanë arritur që edhe në këtë parlamentin tonë gjysmak, konfliktual, të polarizuar, të ndarët një kisht, që të kryojnë një loj konsenzusi femror mbi politik, kur bëhet fjalë për disa politika dhe në veçanti për disa qështje të mbrojtjes shëndetsore për të shëndetit të gruas. Unë nuk kam qenë atëherë deputete në periudën 2006-2008, kur, si më thanë, janë vendosur themelet ndoshta ndër më të rëndësishmet, Flora ka qenë. Mirë po, në kuadrë të parlamentit funksionon një trup që quhet klubi i parlamentareve, apo klubi i femrave deputete, i cili pavarësisht tensioneve të cilat janë pjesë e natyrës së politikë bërjes këtu të ne, ka arritur që të krijojë atë lloj ambienti koheziv ndër femror, për të ndërtuar politikat të tila të cilat në fakt kanë për qëllim mbrojtjen e interesave të gruas. Qoftë kur bëhet fjalë për dhunën në familje, kemi qenë pjesë e shumë fushatave, qoftë kur bëhet fjalë për HPV vakcinën, e cila gjithashtu është miratuar në parlament, qoftë kur bëhet fjalë për një sër legjislacioni që ka të bëjë me mbrojtjen e gruas nga ekspozimi në keqtrajtim në vend puna, apo abuzim seksual e kështu me radhë. Të gjitha këto janë unë mendoj çështje të cilat femrat i ngrisin për te ndasive të politikës ditore dhe tek të cilat çështje deshtëm apo nuk deshtëm të pranojmë, ne nuk duhet gjithmonë dhe nuk mundemi realisht gjithmonë të flasim me tone të përkatësis etnike apo ideologike në mënyrë specifike. Po ashtu, ja për të bërë kundër argumentin, nuk mendoj se mund të themi të njëjtën kur bëhet fjalë për një ligj, po ashtu shumë sensitiv që ka të bëj me të drejtën e gruas për të lindur apo për të mos lindur, pra pro jetës apo pro zgjedhjes. E kam fjalën këtu për ligjin kontrovers për abortin dhe ndalesën e të drejtës së abortit për gruan, i cili ligj nuk ka arritur të krijojë atë lloj kohezionit të brendshëm në kuadër të parlamentit dhe tek gratë deputete, sepse ndasit aty dhe dallimet janë evidente, të dikush mbizotron ajo, si thuhet, ndjenja tradicionale apo bindja tradicionale, dikush e shikon veten më liberale dhe mendon se kjo është çështje e të drejtës së zgjedhjes, dhe kjo është normale e gjithë bota në fakt e ka këtë. Ja këtu dhe më nxitje Ermira se ato e pyetjes time ishte diçka tjetër. Për momentin jo, për momentin jo. Çështja ime ishte diçka tjetër, por tani po dëgjoj një përgjigje tjetër, s'ka lidhje. E qartë është. Flasim për drejtat universale njërzore. Që në fillim kur e mora fjallën, thash se drejtat universale njërzore janë e drejte se cili qoftë a ju qoftë femra po mashku. Por në fillim thash se qka se cili vend i ka specifikat e veta dhe sa këta të cilët e përfaqësojnë një popullat, janë në gjendje që të përcjellin këto specifika
në nivele më të larta të organeve vendimtarse apo legjislative, siç është parlamenti apo qeveria, kjo është. Jo, deshta të ndërlidhëm më parë së diskutuar e thasaj se në partit politike shqiptare gjithmonë kanë ndikim më burat dhe prej atyre politizohen, nuk e di se si funksionon në partit tjera, ndërsa tek lëvizja jonë fjala e femrës është një fjalë shumë fuqi e madhe, ka vlerë të madhe edhe gjitha ato diskutimet rreth çështjeve të interesit të popullatës shqiptare rreth duke i përfshirë temat nga më të ndryshmet, do më thënë, tek ne dëgjohet dhe zëri ynë. Të gjitha çështjet, të gjitha vendimarje që mirë nga një e Lëvizës Besa, ato nuk mirët nëse nuk afirmo, nëse nuk i pëndo një sinjal pozitiv edhe nga zëri i femrave. Do më thënë, tek partia jonë, kjo është edhe ndoshta dalimi me cilën deshta partit e tjera nuk e kam pasur deri tani, përsa i përket çështjes së fuqisë së femrës, e cila mund të ketë një ndikim të madhe dhe mund të jep kontribut në shoqërinë tonë, e dim ne se për çështjet euroatlantike në një kohë më përpara ishte udhëhequr edhe nga zonja Teuta Arifi, nga Partia e Bashkimit Demokratik për Integrim. Mirë po fatkeqësisht sot ne shohim se Maqedonia gjendet asnjëherë më larg se si ka qenë përpara prej Unionit Evropian, dhe ndoshta ato të drejta të cilat nuk mënyra se si nuk u përfaqësuan në mënyrë të drejtë edhe e solli këtë në këtë pikë dhe në këtë vend qëndrim Republikën e Maqedonisë, sikur të ishin respektuar të drejtat dhe si të kur të ishin respektuar motivi apo ato ajo hapja për të cilën Republika e Maqedonisë apo Shqiptarët konkretisht në Republikën e Maqedonisë po fundosen, ndoshta Republika e Maqedonisë dhe Shqiptarët në përgjithësi do të kishin pas mundësi më të madhe që të jenë të përfaqësuar në projekte të cilët financohen nga Unioni i Evropian. Mirë po femra shqiptare askund nuk po përfaqësohet, nuk po del me projekte konkrete, dhe pikërisht ne jemi ata të cilët duhet ta ngrejmë zanin edhe t'i japim një hapësirë më shumë femrës shqiptare në shoqërinë tonë në Republikën e Maqedonisë, duke e pasur parasysh se shoqëria maqedonase janë shumë më të avancuar dhe shumë më të përparuar në këtë aspekt në dallim me ne. Zonja zërit të femrës, është normale se në çdo parti shpirt dëgjohet. Tjere, unë kur flasë, nuk flasë a dëgjohet zëri, dhe a kanë të drejtë femrët të flasin, është larga saj. Kuptohet se shprehin mendimin e tyre, japin propozimet e tyre. Por, kur flasë për imponim politikës, politikë bërje, dhe më thanë, atëra i kemi dhjet, liderët e nën, ata që vendosin, ja, i shofim edhe në tryezat e takimeve të liderëve, e kështu me radhë. Do të thotë, folë në mënyrë të generalizuar. Dhe kur e thash se na imponojnë politikën dhe ne habitemi, do të thotë me të gjitha ndodhit, apo me politikën e përditshme, ndoshta zonja nuk me kuptoi mirë, e kisha në drejtim të asaj se fundja, kur meremi, ja, edhe unë, jam marrë me atë, me çështjen etnike të shqiptarëve, me kauzën tonë, me luftën që i kemi bërë brenda parlamentit, gratë, apo edhe me shkujt kuptohet, duhet të them edhe ne gratë, në drejtim të realizimit dhe plotësimit të gjitha drejtave tona si etnitet këtu në Maqedoni, drejtat të cilat në takojnë, të cilat i kemi edhe me kushtetut, edhe me ligje, mirë po, ndonjerë, ligjet vetë ne i kemi si jelë të cunguara, dhe ndoshta kemi probleme, mirë nuk do t'hy në atë drejtim se nuk do atë politizoj biseden, por edhe pse prap ka politikë, por jemi këtu tëftuara për gratë. Por asnjëherë nuk mund t'i ndajmë drejtat, do të thotë, në atë që të kërkojmë drejtat të grave shqiptare. Sepse kuptohet, duke luftuar për të drejtën e përgjithshme të popullit ton, ne mendojmë se nxjerrim të drejtat edhe të grave. Do të thonë, problemi i të drejtave të grave është universal dhe i generalizuar për të gjitha gratë në Maqedoni. Se ne dallohemi në mes vete, dallohemi nga aspekti orientimit politik, ndoshta përfaqësimit etnik, ndoshta ai religjioz, gjuhësor, kështu me radhë. Mirë po, në brendi jemi gra dhe të gjitha problemet i kemi të njëjta. Na tangojnë problemet të njëjta. Unë prandaj thash,
sepse Ermira përmendi klubin. Unë e di se klubi më parë ka funksionu. Po, është e vërtet, është debatuar për çështje që përkasin gruas, fëmijëve, kështu me radhë, familjes. Mirë po, tani unë e di se ai klub nuk funksionon. Nuk funksionon fare. Dhe shpeshherë e di se gratë të cilat vinë nga subjektet të ndryshme, duke u bazuar në platformat dhe programet e tyre, do të thotë, nuk shikojnë që të kenë mirë kuptim për disa çështje që kanë të bëjnë pikërisht për ato. Sepse dëgjojnë, të themi, direktivat e partive, apo të leadershipit. Nuk shojnë që të arrijnë konsenzus bashkë me gratë tjera dhe pastaj ato të ndikojnë të lobojnë të leadershipi e tyre, që të mund të arrijnë, do me thanë, atë qëllim të cilin e ka vendosur bashkë. Cili është mendimi juaj se Sandi kom profili arsimor në vendimarja apo në karjerën e një grua në shoqëri? Para se të përgjigjem këtë, deshta vetëm pak të... Po? Ta jap mendimin tim lidhur me atë që tha zonja Flora. Afirmimi të drejtave të grave, të gruas shqiptare në përmjet të afirmimit të gruas në përgjithsi, ishte kjo, do me thanë, nëse mund ta përgjithsoj. Kjo do në thotë cungim për sëri të drejtave, sepse specifikat e femrave shqiptare janë tjera nga ato të ta themi shumicës në Maqedoni. Cilat janë ato probleme me qëllë balafaqyre femra shqiptare, nuk balafaqyre dhe femra Maqedone? Dhe ne sot e kemi një femër shqiptare cila është çështja edhe çështja shkollimit. Deri vonë, po. është çështja e lindjes numrit të fëmijëve, çështja e punësimit, çështja e angazhimit të femrës në jetën shoqërore. Zonja Arta, në ditët e sotme pothuaj se dhe nuk ka që dalime të mëdhame, se pa marë parasysh se gruaja cilit etnitet i takon. Ja statistikat e fundit flasin se në mesatarisht një grua e punësuar që lind një apo dy fëmi. Nuk dalot ajo është Maqedona apo është Shqiptare. Pa marë parasysh Turke apo pa marë parasysh... Këto janë të dhënat të cilat janë zyrtare. Unë ju kuptoj këtu, për dhe do të lidhëm tash mos të banalizojmë, po nëse për çështjen e abortusit dhe ligjit për abortusit nuk gjenë gjutë unanime gratë, atëre me të vërtet është problemi tek ato. Se përveç se gruas që din mami se që do të thot aborti dhe si do, nuk mund dikush tjetër të fletë. Dhe këtu më besoj që nuk mund të flasim për dallime etnike, po është janë disa çështje janë universale, janë disa... Puna e parë, në konferencën e famshme të Pekingut, që u mbajt në vitin 95, për herë të parë u proklamua se të drejtat e gruas në fakt janë të drejtat të njeriut. Kjo nuk kupton se ne flasim për një kategori të drejtash që kanë të bëjnë drejt për drejt me gruan. Dhe kur flasim për këtë lloj të drejtash dhe këtë lloj trajtimi shoqëror, statusi shoqëror, këtu ndasit etnike, politike, gjuhësore, racore, nuk e di se çfarë heshtin. Sepse ne tashti për një herë po flasim për interesat që kanë të bëjnë drejt për së drejti me gruan si individ. Si gjysma e shoqërisë e cila deri në fillim të shekullit 20 ka qenë privuar nga e drejta e votës. Po, çfarë flasim ne në Zvicra, një ndër vendet që ne i marrim si reper dhe tregues për cilësitë të demokracisë, 1971-shin ka leju gruas që të votojë për herë të parë, të mos flasim për vendet e lindjes apo Afrikën. Absolutisht nuk dua as të krahasohem me ato vende që janë shumë mbrapa nesh. Po du të them se ne, kur flasim për të drejtën e gruas, kemi të bëjmë me një korpus specifik të drejtave, të cilat, hajde të provojmë, dhe unë besoj se mundemi, të ngritemi për te i këture lojndasive dhe t'i flasim ato. Dhe ndoshta ky seminari që e përmendëm pak ma herët, që organizon një institut amerikan nacional demokratik, është një tregues i mirë se gratë munden. Dhe është një forum, ku gratë për 3 ditë mblidhen jashtë qytetit dhe flasin vetëm temat femërore, problematikën e angazhimit politik, avancimin në karierë politike, dhe këtu është aji ambient ku ju nuk do të dëgjoni se si gratë me gjuhën e burave për plasën me zvete. Nuk do të vinë informata tek me, jo. Tërsisht pozitive atmosfera. Një thejnë thotë se të jesh grua nuk është lehtë.
të jesh grua në funksion të lartë publik, jo vetëm që nuk është lehtë, por është edhe më rëndë. Po të jesh grua pa mbështetje, pa punë dhe pa të ardhurat, këtu më bëjmë fjalë edhe për rizik. Si mund të bëhet një komparacion i tillë? Ashtu është, sepse në fillim, të them të drejtën, unë mendonja se një grua emancipuar është pikërisht ajo grua e cila ka mundësin dhe të drejtën të shprehet lirshëm dhe të zgjedh. Që më vonë, të them të drejtën, të konstatoj se gruaja e emancipuar është pikërisht ajo e cila është e punësuar dhe ka pagën e saj mujore. Financiarisht, pra, është e siguruar. Dhe ajo që është më me rëndësi që një shoqëri të jetë emancipuar dhe të ketë gratë emancipuara para se gjithashtu duhet të emancipojmë burrat. Kjo është një çështje, mendoj, të jetë e rëndësishme, dhe kur ato do të kuptojnë se nuk kanë rrezikën nga gratë, dhe se bashkë shumë më mirë do të jetë bota dhe funksionimi i botës, atëherë çdo gjë do të jetë në rregull. Mirë po, këto paragjykime kuptohet dhe këto stereotipe ekzistojnë, si që thamë, shumë më herët, ndryshimet i janë bërë. Në fakt, ja sot në Amerikë, të themi në shtetet e bashkuara të Amerikës, asnjëherë s'ka pas femër kryetare të shtetit. Dhe për të parën herë kemi një kandidate. Unë do doja shumë që zonja Clinton të fitoje dhe të jetë femra apo gruaja e parë e cila udhëheq, do më thanë, me një shtet aq të madhë dhe me një fuqi botërore. Por gjithashtu e dim se edhe në periudhën ku burri i saj ishte kryetar, sepse thonë pas një burrit të suksesshëm, gjithnjë rrin një grua tepër e suksesshme. Zonja Clinton e dëshmoi atë ashtu siç sot e dëshmon Michelle Obama. Do të thotë gra shumë ti quaj të mençura, sepse statistika edhe dëshmon se ne grat apo femrat, gjinia femrore, edhe në shkollën fillore, edhe në të mesme, edhe në fakultet, gjithnjë ka sukses më të mirë se meshkujt. Por problemi është pastaj, kur martohet, ai mentaliteti jon ndoshta patriarkal, fëmijët, apo këtë që e thatë ju që e përmendët për krahja. Për krahja ka të bëjë shumë. Unë për vete, pa për krahje në familjes sime, pa për krahje në bashkëshortit, fëmijëve, dikush prindërve, nga që unë nuk i kam, mirë po duhet të them se për krahja do të thotë shumë. Dhe janë shumë faktor tjerë të cilët të ndikojnë në avancimin e gruas, veçanërisht në shoqërinë tonë për gruan shqiptare. Po, ne edhe ashtu po afrohemi minutave të fundit të emisionit, por në fund do të kisha dashur ta bëj një pyetje të përgjithshme për të gjitha mysafirët e mia. A vlerësoni, a mendoni se po vjen, janë bën ndryshime rëndësore në botë dhe shumë pak është hendeku shumë i vogël i dallimit gjinor mes burrit dhe gruas? Gjithnjë kam fjalën për vendimarrje. Shikoni, derisa Një femër është e fuqizuar atëherë kur ajo është ekonomikisht e pavarur. Dhe që të jetë ekonomikisht e pavarur duhet të jetë arsimuar dhe kjo është një zinxhir i cili varet se cila hallke kësaj është shumë e rëndësishme për ta kriju atë tërsinë. Duke qenë se të e drejta e shkollimit është e barabartë për femër dhe mashkullin, unë mendoj se nëse flasim për botën e civilizuar e kam fjalën, mendoj se këtu po hiqen ato bariera mes dy gjinive. Kurse nëse flasim për vendet e pacivilizuara, unë mund të them se akoma femra nuk ka drejt vote në disa vende. Florina? Po, edhe unë shkurtimisht doja përmbledhja me një thënie ku thotë, nëse do ta dinin meshkuj se çfarë vlere kanë femrat dhe në çfarë piadestali ata qëndrojnë, edhe meshkuj do të kishin dashur që të jenë femra. Kështu që besoj që në botën e civilizuar veç më femra apo e ka edhe rolin e saj dhe peshën e saj në shoqëri, në të gjitha sfera që ajo po mundohet të kontribon me mundësitë dhe hapësira që asaj po i jepen, dhe besoj që në të ardhmen do të kenë edhe hapësirë për ndoshta edhe për të
hequr ministria të ndryshme po shtete, pse jo, ku edhe unë do t'i kisha bashkangjitur që Hillary Clinton i dëshiro një sukses dhe shpresoj që edhe ajo jo tjetë edhe një grua e pare, cila me të vërtet do t'a udhëheq një shtet po aq të madh. Dhe besoj se dal nga dal po pivim edhe neve që me një farë mënyre të barazohemi me gjinin mashkullore, mirë po pa marë parasysh neve na prejtë edhe shumë punë dhe besoj që edhe gjërat brenda natës e dim se nuk mund ndryshohen, mirë po me punë, me përkushtim, me profesionalizmin, me atë përvojët tona, me dijet tona që ne i kemi, besoj që do të vjen dita edhe fjala e femrës do të jetë po aq e fuqishme sa është edhe roli i mashkullit. Elmira, mund shumë shpejt të pritet që në Maqedoni të kemi edhe një grua udhëhecse të themi të shtetit, të kuvendit apo të qeverisë? Unë nuk do të isha në politikë, po të mos e besoja këtë shans. Mendoj se është një realitet i cili do të ndodhë me Qedonisë, ashtu si që ka ndodhur në rajon dhe si që ndodhë në botë. Shanset janë që zonja Clinton të bëhet zonja e pare Amerikës, zonja Merkel tani më sa vite me radhë është gruaja më e fuqishme e botës, është kancelaria Gjermane, përfaqësuesja speciale për politikë të jashtme dhe të sigurisë Unionit Evropian është një femër, zonja Federica Mogherini, dhe këto janë ato shembuj nga të cilët unë mendoj se ne duhet të mësojmë. Zonja Flora, këto funksionet që përmendi, sa po i përmendi Elmira, mund të shpresojmë shumë shpejt që dhe në Maqedoninë në aso vende udhëhecse të kemi gra, femër? Tek ne proceset gjithë një vonojnë, por ndodhin. Të shpresojmë se do të ndodhin dhe unë do deshta vetëm të përfundoj këtë emision me një citat të Mary Robinsonit, e cila thot se në një shoqëri ku pikërisht potenciali dhe të drejtat e grave janë të kufizuara, asë një burë nuk mund të jetë i lirë. Ai mund të ketë fuqi, mund të ketë pushtet, mirë po nuk mund të jetë i lirë. Ose ka edhe citate tjera të cilat thonë se gratë janë ato të cilat mund t'i bashkojnë etnitetet e gjithë botës. T'i bashkojmë edhe ne etnitetet dhe të përfitojmë të gjitha drejtat. Unë me të vërtetë shpresoj se duke patur parasysh dhe vlerësime dhe çansjet e juaja që i dhatë në argument, që shumë shpejt vite, shumë afër do të, edhe nuk do të bëhet më fjalë për ndonjë dallim mes gruas dhe burit, kur gjithnjë bëhet fjalë për vendimarrje dhe kyçjen e saj në proceset shoqërore. Mu më mbetet vetëm t'ju falenderoj që ishit pjesëmarrës në argument. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, ju faleminderit për vëmendjen, ju edhe më të i vazhdoni të qëndroni me programet e TVM2. Natën e mirë.